Ungur moj thellë për të gjitha ato zemrat të zbrasta, vazhdoj të kërkoj për pjesët e mira ekzistuese të saj, pasi nuk ka gjë më të bukur se të kesh një zemër të gjerë e cila e nxe të gjithë. Nuk ka gjë më përmbushse se ndjenja e të ndihmuarit dikë, ndjenja e shpresës, që ti mund t'i japësh një personi me një akt të mirësisë tënde. Edhe pse vite pas vitesh imazhi njerëzor po ndryshon, ne vazhdojmë gjykojmë njerëzit nga ngjyra e jo nga karakteri. Vrasim pafajsinë dhe ignorojmë të tjerët që vuajnë. Mirë po ka shpresë, për aq kohë sa ka njerëzim. Njerëzimi im është akoma i gjallë brenda meje, por vallë, a është edhe juaj? Nuk mjaftojnë dy duar, ndaj bohu sot ti shpresa e dikujt, bohu arsyeja e buzëqeshjes së dikujt, dhe mos haro, ne lindëm dhe do të vdesim të barabartë, në një qiell e në një stre, në një botë e në një ade, se ne jemi një, jemi energji nga e njëjta dhimbje, e njëjta lumturi, unë dhe ti, përjetësisht njeri. Lugjet ose karakterizirat so različni prirodni kvaliteti koji vključuvat razmisluvanje, emociji, čustvo i dejstvovanje. To je ono što ne pravi nas lugjeto posebni. Našata priroda je potpuno različna od ostanatite sučestva na ovoj svet. Site nije imame svoji individualni prirodi što ne tera da se odnesuvame na odreden način. Iako ni pomaga da vodime udoben način na život, ponekoga stanova prečka ili ograničuvanje. Од времето кога луѓето настанале, тие поминале долг пат во потрага по екзистенцијата. Човештвото не е само одржување на срдечен однос едни со други, туку и воспоставување врска со општеството. Единственоста кај луѓето е резултат на услугата на човештвото, што носи надеж и верба во лишените од животната среќа. Не смееме да изгубиме вербата во човештвото. Човештвото е океан. Ако неколку капки во океанот се валкани, океанот не станува валкан.